Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Top Channel. Një aksident tragjik ndodhi në Kroaci kur një autobus me targa të Kosovës doli jashtë autostradës. 9 pasagjerë dhe një nga shoferët humbën jetën, ndërsa 45 të tjerë mbetën të plagosur. Të gjithë ishin shqiptarë nga Kosova që po udhtonin nga Frankfurti për pushime në vendlindje. Shkak dyshohet se ka qenë përgjumja e shoferit që drejtonte autobusin. Fidan Hajdaraj është një nga shqiptarët e mbijetuar të aksidentit tragjik të Kroacisë. Ai tregon për Top Channel se ngjarja ndodhi 3 orë pasi kishin bërë pushim. Ndërkohë nuk ka munguar solidariteti i shqiptarëve. Nga Zagrepi ata janë nisur për të ndihmuar bashkëdetarët që fatmirësisht shpëtuan nga kjo tragjedi. Varianti Delta i COVID-19 është zyrtarisht në Shqipëri. Lajmi që Top Channel e dha rreth 10 ditë më parë konfirmoi dhe Ministria e Shëndetësisë pas përgjigjeve që mbritën nga laboratori i Berlinit. Autoritetet shëndetësore thonë se këtë e tregon edhe rritja e infektimeve ditët e fundit. Në 24 orët e fundit ka 22 raste të reja. Ditët e fundit është vënë re rritja e çmimeve për njësër produktesh nga ato bazë të bulmetit, perimeve e deri te kafja në bare dhe restorante. Këtë e konfirmojnë si konsumatorët ashtu edhe tregtarët, ndërkohë ekspertët ekonomistë tregojnë shkaqet që kanë çuar në rritjen e çmimeve. Një aksident tragjik ndodhi në Kroaci kur një autobus me targa të Kosovës doli jashtë autostradës afër Slavonski Brodi. Përpasoi 9 pasagjerë dhe një nga shoferët humbën jetën, ndërsa 45 të tjerë mbetën të plagosur, disa prej tyre në gjendje të rëndë. Autobusi ishte i linjës Frankfurt-Prishtinë dhe të gjithë ishin shtetas të Kosovës që ktheheshin për pushime në vendlindje. Shkak dyshohet se ka qenë përgjumja e shoferit që drejtonte autobusin. Për autoritetet kroate, ky është një nga aksidentet më të rënda që ka ndodhur në vend. 10 qytetarë nga Kosova humbën jetën pasi autobusi i linjës Frankfurt-Prishtinë doli nga rruga në Slavonski Brod të Kroacisë rreth orës 6 të mëngjesit. Në autobusin me targa të Kosovës udhëtonin 67 pasagjerë, ku 45 prej tyre u plagosën dhe 15 nga të cilët paraqiten në gjendje më të rëndë shëndetësore. Mes tyre edhe një vajzë mitur. Mes 10 viktimave, 9 janë qytetarë të Kosovës të cilët jetojnë dhe punojnë në Gjermani, dhe një tjetër është një prej shoferve të autobusit, Naser Sulmetaj. Nga sa raportohet, vetëm 30 minuta para aksidentit, ai u largua nga timoni dhe u zëvendësua nga kolegu tjetër, një përgjumje të cilit dyshohet se ka qenë edhe shkaki i aksidentit tragjik. Shoferi arrestuar tha në polici se për një moment e kishte zënë gjumi, çfarë solli më pas daljen e autobusit nga rruga. Këtë e konfirmoi edhe deputetja shqiptare në Kroaci, Ermina Lekaj Përlaskaj. Tani për tani kam informacion njëjtë që shoferi ka qenë në gjumë, mirë po ma vonë kur të të më rrinë me në gjarje, besoj që du t'i marë dhënat më të sakta nga zëvendës ministri punëve të brendshme. Dhe njëjt nga Ministri Shëndetësisë do të shoh se si qëndron situata me të lënduarit. Ndërkohë një nga policët kroat në vendngjarje tha se ky ishte aksidenti më i rënd që ai kishte parë. Ishte plot, rreth 30 persone janë dërguar me urgjencë në spital. Ky është një aksident i rënd automobilistik. Unë mendoj se është një nga më të vështirat që kam parë. Në reagimet e para për ngjarjen, kryeministri kroat tha se ai do të gjendet pranë autoriteteve kosovare dhe familjeve të viktimave. Me trishtim të madh morëm lajmin për aksidentin e një autobusi në rrugën Slavonski Brod ku humbën jetën 10 persona. Ne jemi me familjet e viktimave dhe autoritetet e Kosovës, të cilëve u shprehim ngushëllimet tona më të thella. Autoritetet në Prishtinë dhe Tiranë shprehën ngushëllimet për viktimat dhe uruan shërimin e shpejtë të plagosurve në këtë aksident tragjik në Kroaci. Fidan Hajdaraj është një nga shqiptarët e mbijetuar të aksidentit tragjik të Kroacisë. Në një intervistë ekskluzive për gazetarin e Top Channel, Muhamet Veliu, ai tregon se ngjarja ndodhi 3 orë pasi kishin bërë pushim. Ai bashkë me 14 persona të tjerë që janë në gjendje të mirë ndodhen në një hotel, ndërsa të tjerët ndodhen në spitale. Nuk më e përshkru shumë mirë se ka ndodhë në orën 6 mëngjes, shumë herët, ku shumica jemi kanë fjetë dhe arsye të aksidentit, mujë më vjeshen supozime, për e se me autoritetet, me atë
përgjigjen përfundimtare. Aksidenti duke parë doki lehtë, po duhet tragjik. Po pushim kemi bo, para se me ndodhë, ku më harru sakë në saurë, atësysh, po pushime kemë pas, pika kontrolit, vazhdimisht. Kemë pas dhe pushim në, që të më kujtu mirë, në ora 3, në ora 3 kemë pas pushim. Pastaj, aksidenti ka ndodhë në ora 6, në gjithë. Unë, personalisht fizikisht shumë mirë, nuk kam lëndime, dha. Edhe gjithë të qemi nga pas në dveta, nuk kemi lëndime të rëpurat në dhe, po jemi në ndeshu ku gjithë, që është po shetë. Gjithë kam frikë, gjithë kam panikë. Ka pas fëmi, po për fatë zotit, shumica ja kanë daljen mirë. Dhe të persona s'kanë mujtë nja dalë. Autoritetet gratë, në tregur shumë profesional, që palen dhe rrugë gjithë. Dim kemi marrë që të gjithë. Pas më të veta e mi akumutu më shpare në stacionin policor më të afer të kratë. Pjesa tjetër gjithë kanë shku në spital, në spitalin më të afer, një pjesë për intervenime më të më dha në Zagreb. Për momentim të pritë i lajmet për një përgjigje zyrtare, po bazë ambasadës Kosovës, kratë si një një shëziku për jetë. Pjesa që jënë në spitalit për atë. Që është një lajmë shumë njërë në të raset të shtira. Solidariteti shqiptarve nuk ka munguar në këtë tragedi që ndodhi në Kroaci. Mes tyre, dy vlezër nga Suareka e Kosovës që jetojnë në Zagreb. Wilson Tunaj tregon se u nisën në vendin e aksidentit dhe po i qëndrojnë pran të lënduarve që nuk kanë të afërm atje. Në Zagreb jetojnë dhe punojnë një numër i konsiderueshëm shqiptarësh nga Kosova, të cilët menjëherë, sapo kanë marrë vesh lajmin tragjik të aksidentit, janë nisur për të ardhur në ndihmë të mbijetuarve. Top Channel bisedoi me njërin prej tyre. Ai është Wilson Tunaj, i cili tregon se në çfarë gjendje e gjeti dhe janë ata të cilët ja dolën të shpëtojnë. Po gjendja të pegosit në spital është jashtëzakonisht e rëndë, po të aksidentuar në spital nuk na lejojnë me i vizitu. E këta që kanë këtu janë gjësejt 14, që kanë qenë në autobus, janë ma pak të aksidentuar. Është ndima e por e autoritetit në Kroate, janë këtu, nësë, në është ndima, është për autoritetit, është gjithmonë këtu, edhe këta janë gjithë të ndu, ja është një në kështë gjendje të mirë, kështu që pomjet i shifni, janë këta gjithësejt që kanë qenë. Në autobus, janë prapë në dhejnë, jena këtu jena të me një hotel këtu në Slavonski Brod, i kanë vendos, janë edhe disa matë më shumë janë hotel këtu në për dhoma, si të nuk mëjnë me dalë jashtë dhoma, që gjendja është jashtëzakonisheron. Është jashtëzakonisheron, shifën edhe pame të stafit një kërë. Familjarët e viktimave të Kroacisë janë në pritje për të mësuar për procedurat që autoritetet e dy vendeve do të ndjekin për kthimin e trupave. Kryeministri Albin Kurti ndodhet në Kroaci për të takuar të plagosurit. Lidhemi me Alberta Ashanin. Përshëndetje Genta, prezidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka shpallur ditën e nesër me ditën e hënë ditëzije në vend, si rjedhoja jo dhe ka ndërprerë vizitën e saj zyrtare në Tokio për lojrat olimpike të vitit 2020 dhe do të kthehet nesër në Prishtinë. Në anën tjetër, kryeministri vendit Albin Kurti ka udhëtuar në drejtim të shtetit kroat për të qëndruar pram në mërgjimtarëve kosovar të cilët ishin pjesë e këtij udhëtimi i cili përfundoj në mënyrë tragjike për një pjesë të konsiderueshme të tyre. Ai do të arrijë në Kroaci në ora 19:45 dhe do të zhvilloj vizitë në spitalin e Slavonski Brod, ku edhe po marrin trajtimin e nevojshëm mjekësor 42 mërgjimtar, të cilët kishin psuar lëndime trupore, 15 prej tyre lëndime më të rënda, dhe më pasaj do të flas edhe paramediave. Megjithëse aksidenti ka ndodhur në ora 6 të mëngjesit, autoritetet kroate ende nuk kanë
kanë dhënë të dhëna zyrtare lidhur me emra konkrete, emër të pra dhe mbi emër, se kush janë personat të cilët këshin qenë pjesë e udhëtimit dhe të cilët kanë arritur të shpëtojnë qofë me lëndime të rënda trupore, apo edhe të cilët nuk kanë pasur fare lëndime. Informacione nuk kanë dhënë as agjencioni turistik me të cilët ne kemi kontaktuar sot, por ne kemi arritur të flasim vetëm me familjarët e njërit prej personave të cilët tash më publiku i gjëri, a di emrin, pa njëri nga shoferët e autobusit i cili ka ndruar jetë në momentin kur autobusi pësoj aksident e që ishte në gjumë pasi kishte marrë kohën e nevojshme pra të pauzës e ti. Por për më tepër, nga jo si qëfar kam thëmë familjarët e ti, juftoj që të ndjekim bashkë kronikën në vijem. Nasser Sulmejta, i 27 vjeqar, është viktima e pare, konfirmuar nga aksidenti ndodhur në Kroaci. Sulmejta ishte shofer autobusi në agjencin Deva Tours, që po dërgon të mërgimtar nga Frankfurti në Kosovë. Por këtë familjarët e ti në Gjakov kanë hapur dyert për të pranuar në kushlime. Djali agjës të ndjerit Muharemi tregon se informacionin e kopshëm e kanë pranuar në ora 8 të mëngjesit nga agjencia. I ndjeri në agjencionin Deva Tours punon që nga viti kaluar, kurse si shofer punon që afer 5-6 vita apo më tepër. Kam bëjt linjet regula Austri, Gjermani, kam bëjt, do më thonë, punën në kodë gjatë, është shofer profesionist, edhe si mas burimeve, po thonë prapë të pa konfirmuara, supozohet se Nasseri familjare nuk ka qenë duke vozit, ka qenë në gjëmë. Lidhur me supozimet se shoferi tjetër që po voziste në momentin e aksidentit mund të ketë qenë i lodhur nga vozitja gjatë, Sulmejta i tregon se nuk kanë shumë informacione mbi organizimin e punës. Rastit mbramshëm ose të sotshëm që se kur janë nisë, se sa kanë pushu dhe se qysh ka ndohë deri të aksidentin, ne nuk kemi asë një informat, nuk dim asë si gjo. Indjeri kalën pas vetës gruan dhe tre fëmi, më të voglin 14 vjeqë. Djemë të i madhe është 22 vjeqë, i dyti është 20 vjeqë, kurse i vogli është 13 ose 14, nuk përdi sakt. Top Channel ka kontaktuar dhe me menaxhmentin e agjencisë Deva, të njëjtit përmes telefonit kanë deklaruar se punëtorët bashkë me pasagjer janë nisur nga Frankfurti mbrëmjen e së shtunës në ora 19:10, derisa aksidenti ka ndodhur mëngjesin e së dielës, rreth ora 6 të mëngjesit, por nuk kanë dhënë informacionet e tjera duke dashur që këto t'i japin organet përkatëse në Kroaci. Alberta Ashani, Top Channel, Gjakov. Varianti Delta i COVID-19 është zyrtarisht në Shqipëri, lajmin që Top Channel edhe rreth 10 ditë më pare konfirmoi edhe Ministria e Shëndetësisë pas përgjigjeve që mbritën nga laboratori i Berlinit. Autoritetet shëndetësore thonë se këtë e tregon edhe rritja e infektimeve ditët e fundit. Në 24 orë të fundit ka 22 raste të reja. Ministria e Shëndetësisë konfirmoi këtë të dje lajmin që Top Channel e dha 10 ditë më parë për rastet e para të personave pozitiv me variantin Delta të COVID-19 në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se në vijim të procesit të monitorimit të situatës së pandemisë nga Instituti i Shëndetit Publik, pjesë së cilës është edhe monitorimi për variantet qarkulluese, nga kampionët e dërguar në Institutin e Virologjisë në Berlin të Gjermanisë, ku u krye analiza e thelluar gjenetike e sekuencimit të gjenomës së virusit në këto kampion. Rezultoi varianti Delta. Për autoritetet e shëndetësisë, konfirmimi qarkullimit të variantit Delta në Shqipëri, i dyshuar nga sinjalet laboratorike dhe tashmë i konfirmuar edhe nga laboratori në Berlin, përkon edhe meritjen e infektimeve në dy javët e fundit në vend. Ministria e Shëndetësisë apelon qytetarët që të vaksinohen në qendrën më të afërt të vaksinimit, në qendër shëndetësore, qendrat e vaksinimit masiv apo edhe me njësitë lëvizëse. Vaksinimi shpëton jetën, vaksinat veprojnë, ato reduktojnë mundësinë e infektimit dhe shmangin në shkallë të lartë hospitalizimin dhe fatalitetet. Varianti Delta i infeksionit SARS-CoV-2 është varianti më i transmetueshëm, ndaj respektimi masave të distancimit fizik, vendosja e maskave në ambientet e brendshme dhe higjiena, janë thelbësore për kufizimin e përhapjes së virusit, thot ministria. Autoritetet kujtojnë vetë karantinimin paraprak në rast se keni shenja të virusit COVID-19, apo nëse keni patur kontakte me persona të konfirmuar me këtë virus. Aktualisht në Shqipëri janë kryer 1.134.085 vaksinime, nga të cilat 496.714 mijë qytetar janë vaksinuar me të dyja dozat e vaksinës anti-Covid. Sot ishte dita e fundit e javës së hapur të vaksinimit. Ministria e Shëndetësisë njofton se çdo ditë janë kryer rreth 13.000 vaksinime dhe në total mbi 90.000. Ndjekim Juli Ristane.
25 korriku shënon fundin e javës së hapur të vaksinimit të personave mbi 18 vjeç. Ajo që u vure për gjatë këtyre 7 ditëve ishte interesimi të rinjve për ta kryer këtë proces. Duke qenë që jemi pushim, po vim pa e bëj. Thjesht duhet bëja AstraZeneca dhe prandaj erdha. Më duhet që të lëvizja shtetit, kështu që çfarë moshe keni juve? 35. Shumë rregull dhe është gjë e parë që mua më pëlqen. Të duhet për studime se shikoj që ke plotësuar profesionin student. Jo, jo. Për thjesht për mbrojtje, ja, për asnjë arsye tjetër. E dua vet. Mbrojtje për veten time. Në familje sa janë vaksinuar? Jo, ne të tre jemi. Me nënën, me baban, që keni familje? Po. Erdhët të tre lart për sot. Me që ishte dita fundi. Për zgjedhje, për vaksina? Sa do tjetë, nuk ka blu. Shokët e shokët e tua? Me sa di unë do të bëjnë, me sa di edhe disa e kam bërë. Më bëtë përshtypje fakti që sa ishte me fash, gjithë nxitonin. Tani që u bëhë lirë, nuk nxitojnë më. Këto lajmet për variantin Delta i përcilni, çfarë ndjesish ju krijojnë? Na friksojnë. Unë nuk e kam kaluar me sa di dhe pse të bëhem mburim për tjerët, qoftë edhe për veten. Ministria e Shëndetësisë ka lajmëruar se do të ketë të tjera javë dhe ditë hapura të vaksinimit masiv të popullatës. Ndërkohë që deri më tani në Republikën e Shqipërisë janë vaksinuar mbi 1.100.000 persona, nga të cilët gati gjysma e tyre i kanë marrë të dyja dozat. Për Top Channel nga Tirana, Juli Ristani. Si pas The Economist, AstraZeneca është vaksina më e pranuar në botë. Ajo po përdoret në 119 shtete. E dyta është Pfizer dhe e treta Sputnik 5. Ndërsa vaksina kineze Sinovac, që po bëhet masivisht në Shqipëri, po përdoret në 30 shtete. Prestigjuzja britanike The Economist ka bërë një renditje të vaksinave që janë pranuar më shumë deri më tani nga shtetet të ndryshme të botës për përdorim. AstraZeneca është momentalisht vaksina më e pranuar me 119 shtete në botë që e përdorin dhe kanë autorizuar përdorimin e saj. Ajo ndiqet nga vaksina Pfizer and BioNTech dhe e treta është ajo ruse Sputnik. Vaksina e cila është përdorur më shumë në Shqipëri, Sinovac, renditet e teta me rreth 30 vende që e kanë pranuar. Kjo renditje merr rëndësi kur vjen puna sidomos tek turizmi. Në vitin 2020 udhëtimet e turizmit ndërkombëtar ranë në 74% krahasuar me 2019-ën në vetëm 380 milion. Në muajt e fundit, udhëtimi ndërkombëtar ka filluar të rimë këmbët. Me 3.7 miliard doza vaksine të administruar në të gjithë botën, shumë njerëz po përpiqen të paketojnë bagazhet për të vizituar një vend të huaj, por jo çdo antitrup i fituar nga vaksina automatikisht ju lejon të dilni jashtë shtetit. Shumë vende të botës kanë kufizimet e tyre kur vjen puna tek vaksinat që njohin dhe tek të cilat lejojnë udhëtarët të hyjnë në kufit e vendeve të tyre. Debatin së fundmi e ka ndezur Bashkimi Evropian, e cila ka dhënë njoftimin se të gjithë personat që kanë kryer vaksinën indiane Covishield nuk do të pranohen në Union, edhe pse shkencëtarët thonë që është e të njëjtë cilësi me AstraZeneca. Në këtë mënyrë, rregullatori evropian i barnave nuk lejon udhëtarët indian në kufit e saj. Shpesh është folur se si vaksinat kundër COVID-19 janë kthyer në një armë gjeopolitike të shteteve të mëdha të botës që duan të shtrinin influencën e tyre. Nëse do të bënin një renditje të shteteve që kanë prodhuar vaksinat më të pranuara, ato do të ishin Anglia, Amerika, Gjermania dhe peshqen e mbyllë Rusia dhe Kina. Për diplomaten amerikane Yuri Kim, reforma në drejtësi po çohet përpara. Sipas saj, disa njerëz thonë që reforma në drejtësi nuk është asgjë, por jo, po ju gënjen, mos hiqni dorë, deklaroi Yuri Kim. Ambasadori amerikane Yuri Kim u bë pjesë e Mik Festival në Postnec, nga ku u përgjigj interesit e gazetarëve për ecurinë e reformës në drejtësi. Unë mendoj që reforma në drejtësi po çohet përpara. Ngadalë, më ngadalë nga çfarë do donim, por është padyshim një shtys përpara. Njerëzit duhet të vazhdojnë të shprehin pakënaqësinë e tyre. Duhet të jenë më tepër kërkues me qeveritarët e tyre. Tani është koha që të vazhdojmë përpara. Mos u dorëzoni. Disa njerëz thonë që reforma në drejtësi nuk është asgjë. Duhet të dorëzohemi. Por jo, po ju gënjejnë. Mos hiqni dorë. Ndryshe nga Donald Lu, që përmendte peshqit e mëdhenj për të ilustruar korrupsionin në nivele të larta, Yuri Kim duket se nuk ka ndërmend të amplifikojë etiketimin e paraardhësit të saj. I'm a diplomat. That's it. Unë jam diplomate, nuk jam një prokurore. Unë nuk jam një peshkatare, nuk jam gjyqtare. Unë jam thjesht një diplomate. Institucionet kanë përgjegjësinë e tyre. Ata e dinë se cilat janë përgjegjësitë e tyre. Unë mendoj se ata po nisin t'i përmbushin ato. Le t'i mbështesim këto institucione.
Juri Kim mendon se krahas reformës në drejtësi duhet folur edhe për bukuritë e Shqipërisë. Shpirti shqiptarve më jep shpresë, deklaroi shefja diplomacisë amerikane në Tiranë. Një person i shumë kërkuar nga policia u plagos me armë në Shkodër gjatë aksionit të Reneas për arrestimin e tij. 52-vjeçari Ardian Narka ishte në kërkim për një vrasje të dyfisht dhe i dënuar nga gjykata, ndërsa gjatë operacionit mëngjesin e kësaj të diele tentoi të vriste dy nga efektivët e Reneas. Pas 10 vitesh në arrati, tentoi sërish të largohet duke kundërshtuar edhe forcat Renea, por mbeti i plagosur 3 herë. 52-vjeçari Ardian Narkaj nga Malësia Madhe ishte i shpallur në kërkim për vrasje të dyfisht dhe armbajtje pa leje. Në vitin 2008, ai qelloi duke lënë të vrarë dy shtetasit Ton Ulaj dhe Gjergj Shotaj. Narkaj u arrestua dhe u dënua nga gjykata e Shkodrës, por kolegji penal i gjykatës së lartë prishi vendimin në dhënë, duke kthyer për rishqyrtim në vitin 2015 çështjen. Dënimi i tij me 21 vite burg u mor vetëm një vit më pas, por 52-vjeçari përfitoi nga kjo periudhë duke u arratisur. Vetëm pas 10 vitesh, policia arriti të identifikonte vendin ku fshehej 52-vjeçari. Në orët e para të mëngjesit të së dieles, forcat Renea ka rrethuar një stan bagtish në vendin e quajtur Gropat e Vrinit, Bratosh, dhe i kanë bërë thirrje për t'u dorëzuar, por Narkaj nuk është bindur urdhit dhe ka tentuar të largohet me armën e tij të zjarrit, duke përfituar edhe nga terreni vështirë malor. Dyshohet se autori ka tentuar të vrasë dy nga efektivet të Reneas, por ata kanë reaguar duke qelluar 3 herë në gjoks, në këmbë dhe në parakra, duke lënë të plagosur. 52-vjeçarit i është dhënë ndihmë e parë nga Renea dhe më pas është transportuar në spitalin e traumës në gjendje të stabilizuar. Narkajt i është sekuestruar një armë zjarri pushk me fishek në fole, gati për çitje. Ditët e fundit është vënë rritja e çmimeve për njësër produktesh nga ato bazë të bulmetit, perimeve e deri te kafja në bare dhe restorante. Këtë e konfirmojnë si konsumatorët ashtu edhe tregtarët, ndërkohë ekspertët e ekonomisë tregojnë shkaqet që kanë çuar në rritjen e çmimeve. Qytetarët këto ditë po përballen me rritje çmimesh, duke filluar nga produktet bazë të bulmetit, perimet dhe deri te kafet në bar restorante. Shmjete e atmosferës, pa guxo po deshë shko filmane për restorante, nuk ta vlem i që. Të njësër, logaritë për kalamajt e ke e imi lek, i kafe e imi e ishin lek. Po më krasi me vitet tjera, është edhe pak më shtrejt, thush, perimet janë më shtrejt se vitet tjera. Nuk e dim, që bëhet, po më krasi me vitet tjera janë më shtrejt. Këto pohime mbështeten edhe nga statistikat e indeksit të çmimeve që konfirmojnë se në krahasim me vitin e kaluar, vijnë me një rritje 2.1%, ku ndikimin më të fortë e kanë patur grupi i ushqimeve. Eksperti ekonomist Arber Agaliu shpreh se ka dy faktor kryesor për rritjen e çmimeve. Është hapja ekonomisë, kthimi në normalitet i qarkullimit të parasë, i qarkullimit të jetës, po të vini re, sezoni turistik ka filluar, njerëzit kanë filluar të lëvizin, kërkesa rritet dhe kur rritet kërkesa patjetër që rriten edhe çmimet. Po të shikoni bizneset sot, patjetër që mbajnë një bar fiskale të lartë, gjë që do ta faturojnë dhe do ta përcjellin te konsumatori. Është pikërisht qytetari shqiptar që paguan çdo cent. Nga krau tjetër, kjo rritje çmimesh duhet monitoruar nga autoritetet, shpreh ai. Ne po flasim për një rritje nga sot në nesër të çmimeve, gjë që un do ta justifikoja jo me pjesën e barrës fiskale, por me ngarkesën dhe dëshirën e shitësit për të fituar sa më tepër në një kohë më të shkurtër kohe. Duhet të ketë një monitorim në mënyrë të qartë për t'i ofruar konsumatorit shqiptar përveç cilësisë dhe standardit të produktit, patjetër edhe një çmim i cili bën sens për xhepat e konsumatorit shqiptar. Vaksinimi masiv dhe rritja e eksporteve ka bërë që Bersh të rishikoj rritjen ekonomike për Ballkanin nga 3.6 në 4.2%, por sa i takon në vendit tonë, për ekspertët ky parashikim dukshëm më i ulët se ai i qeverisë shqiptare tregon se jemi drejt një rimëkëmbje të dobët. Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim ka rishikuar rritjen ekonomike për rajonin e Ballkanit Perëndimor, duke quar atë në nivelin 4.2% për vitin 2021. Nga 3.6% që e parashikonte vitin e kaluar. Sipas institucionit, vaksinimi masiv dhe rritja e eksporteve sollën këtë rritje në parashikim. Eksperti Eduard Gjokutaj mendon se ky parashikim, dukshëm më i ulët se ai i qeverisë, tregon se jemi drejt një rimëkëmbjeje të dobët. Rritja ekonomike 4.2% si parashikim tregohet dukshëm që kemi ende një rimëkëmbje të dobët e ekonomisë, por dhe kjo është me rezerva për sa kohë të shikojmë se si do
vendoset fanti i pandemisë në nivel botëror, i cili ndikon automatikisht te vendet pritse eksportuese. Serimi këmbja nuk mund të bazohet thjesht vetëm mbi konsumin dhe mbi një sasi të caktuar të eksporteve. Ajo që duhet i blejë ekonomisë është krijimi i një vizioni për të ardhmen bazuar mbi teknologji. Nëse e krahasojmë me rajonin, kanë një ritëm rritje më të lartë në parashikimet e Berzhit. Rritja ekonomike në vendin tonë jo gjithmonë përkthehet në mirëqenie edhe për popullsinë, pasi vjen nga sektorë si energjia apo mineralet. Por cili është niveli sipas ekonomistit Gjokutaj që rritja ekonomike të ndihet edhe në xhepat e qytetarit të zakonshëm? Natyrisht që rritja ekonomike efektive për tu ndier do të ishte mbi 6%. Dhe kjo do të ishte në e bazuar mbi ato sektor që tashmë duhet prodhojnë qëndrueshmërinë rritje. Ndërtimet në Shqipëri po bëhen me kosto të lartë dhe kjo ndikon edhe në xhepin e qytetarëve për banesat që duan të blejnë. Sipas shoqatës së ndërtuesve, kompanitë përballen edhe me kosto të tjera përveç çmimeve të rritura të materialeve që vijnë nga importi. Të ndërtosh në Shqipëri është më shtrenjtë këtë vit sesa në 2020-ën. Këtë e konfirmon edhe Instat në anketën e saj të fundit, ku shprehen në tre mujorin e parë të 2021-shit, indeksi kostos në ndërtim urrit me 0.6% më shumë se tre mujori i kaluar. Hekuri dhe tullat janë vetëm disa prej materialeve që vinë me çmime të rritura, ku një shkak është edhe rritja në tregjet ndërkombëtare nga ku i importojmë. Drejtuesi i shoqatës së ndërtuesve Ilir Hebovia shpreh se kompanitë po përballen edhe me kosto të tjera që për ta janë të tepërta. Kemi prekur her pas here shqetësimin e vazhdueshëm për rritjen e paarsyeshme të nivelit taksa dhe tarifa që ushtrohen mbi industrinë e ndërtimit. Pra janë taksa të cilat janë po dizenjohen, po hartohen thjesht për industrinë e ndërtimit, duke shkelur gjithë parimet e sistemit taksave në Republikën e Shqipërisë, por edhe në pushtetin e vendor. Duhet të them, sidomos për qytetin e Tiranës, në 10 vitet e fundit ka një rritje 18% të nivelit taksave nga pushteti vendor dhe pushteti qendror, duke rritur të madh, duke shkarkuar drejt për drejt te konsumatori. Edhe pse po ndërtohet me kosto më të larta, kjo nuk po e ndal vrullin e ndërtimeve, shprehet Hebovia. Fakti që po ndërtohet do të thotë që industria përgjithësi dhe bizneset në përgjithësi nuk po e ndjejnë krizën, se nuk është biznesi ndërtimi, se ti mund vendosësh ndërtosh, nëse nuk ke treg, do falimentosh. Po arrin si duket ose kanë akumuluar ose po arrin ta kalojnë krizën dhe nuk besoj që do ketë një rënje të ndjeshme të fluksit ndërtimeve në sidomos në qytetin e Shqipërisë, por edhe via bregdetar. Çmimi i banesave në kryeqytet ka pasuar rritje 5 vitet e fundit. Fenomen ky që shihet me shqetësim për njerëzit që duan të blejnë dhe përballen me shifra mjaft të larta.